Shkrimet e tjera zhvillime, ushtarët amerikan kanë patrulluar në kufirin mes Kosovës dhe Serbisë në kulmin e paralajmërimeve për përpjekje destabilizuese në veriun e Kosovës të banuar kryesisht me minoritet serb. Ushtarët amerikan kryen patrullime brenda komunës së Leposavicit. Lajmi dhe fotot u shpërndan nga misioni amerikan i KFOR-it në një postim në rrjetin social X. Në njoftimin e KFOR thuhet se këto përpjekje janë pjesë e misionit të përditshëm të KFOR-it për të garantuar një mjedis të sigurt për të gjitha komunitetet që jetojnë në Kosovë. Ushtarët amerikan të caktuar në komandën rajonale në lindje të misionit të KFOR-it të udhëhequr nga NATO, kryen një patrull brenda komunës Leposavicit. Këto përpjekje janë pjesë e misionit të përditshëm të KFOR-it për të garantuar një mjedis të sigurt për të gjitha komunitetet që jetojnë në Kosovë. KFOR-i vazhdon të zbatojë mandatin e tij bazuar në rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s të vitit 1999 për të kontribuar në një mjedis të sigurt për të gjithë njerëzit dhe komunitetet që jetojnë në Kosovë dhe lirinë e lëvizjes në çdo kohë në mënyrë të pandshme. KFOR-i është reaguesi i tret pas policisë Kosovës dhe misionit të bashkimit evropian për sundimin e ligjit EULEX, përkatësisht në të cilën punojnë në koordinim të ngushtë, thuhet mëtej në reagimin e KFOR-it amerikanë.